Njoftim mortor. Familja Detvukaj me dhimbje të thellë lajmëron se pas një sëmundje të rëndë, ndërroi jetë në moshën 55 vjeçare i dashuri i tyre, Marash Kola Detvukaj, i ati Kol Toma, nëna Groshja, fëmijët Frani, Dominiku, Gjoni, Kola dhe Lukas, nusja Katrina, vëllezërit Luigi, Toni, motrat Lena dhe Lesja, si dhe mbar farefisi Detvukaj, qesin atrin për të ndjerin ditën e premte, më 30 janar prej orës 2 deri në orën 9 të mbrëmjes, në shtëpinë mortore Vuce Calcaterra and Sons, në 25 Mile Road dhe Van Dyke në Shelby Township. Mesha e dritës për të ndjerin do të kremtohet të nesërmen të shtunën më 31 janar në orën 10 paradite në kishën katolike shqiptare të Shën Palit në 525 Auburn Road në Rochester Hills, Michigan. Varrimi do të bëhet pas meshës në varrezat familjare Resurrection Cemetery në 17 Mile Road dhe Garfield në Clinton Township, Michigan. Shpirti i tij pushoft në paqe.